I kom dorëzu dokumentat, por nuk kom kanë thirë për testin me shkrim. Edhe jo më interesu qëka s'kom plosu kushte për testin me shkrim. Dhe kom shku të menagjeria personale e burimeve njërzore, te Uta Morina ka qenë. Kom hynë zyre, më ka ra me prit një 30 minuta, për shka nuk ka qenë aty, më ka marë zyre, më ka thonë që nuk e keni përvojën e punës. Unë përvojë punë, kam 2 vite si menagjere, kom punu në ka i din albi malë më tërnek. Kemi gjetë aplikacionin dhe e kemi pa që ka qenë dëshmija e përvojës punës. Pasaj më ka thonë, nuk e ka u duf me qenë përvoj pune me tatime. Sa për me më hek qafe. Jo më shkun, jo më dalë për zyres, e kom vërtetu që nuk u lip as kër përvoj pune, as praktik pune, po as përvoj pune lidhje me tatime.